is down, what's left is right. Chasing stars and holding view. I can't see the end, but we'll see it through. Sot është e ejnte, do të e premte për pak, po jo është e ejnte akoma. Dhe punova nga shtëpia, kështu që sot po e mbylla punën dhe jam gati të dal. Po përpara se të dal, do t'ju them se ku do shkoj, do ju tregoj një pako që më erdhi sot, që mezi e prisja se po ftisja, e mbaja hapur atë aplikacionin që tregonte ku ishte, duke e updateuar çdo sekond, duke pritur kur do mvinte dhe më në fund erdhi. Dhe ja çfarë kishte pakoja brenda, ishte një pako nga Shein-i. Dhe po filloj t'u shpjegoj çfarë kisha marrë. Kam marrë shumë pak gjëra, siç e shikoni, dhe janë gjëra shumë të vogla, por që për mendimin tim ja vlenin me atë çmim që kishin. Kjo e para është një rrip që vendoset, ja hapet këtu duke të çon në shkollën. Dhe ky vendoset në brez dhe kur bën brap, mund ta mbash telefonin këtu, mund të mbash çelësat këtu, edhe nuk të bezdisin, edhe është shumë i rehatshëm për të brapuar. Këtu ka edhe një vend që mund të futesh dëshishën në ujë nëse do. Diçka e tillë. Dhe ky ishte super i lirë, ndoshta diku te 3-3 euro, kështu që vendosa ta merja te Shein, se në dyqanet e tjera ishte shumë shtrenjtë. E provova, është fikse, mund ta rregullosh ripin si të duash, super i rehatshëm dhe jam super lumtur me blerjen. Dhe duke qenë tek kjo pjesa e vrapit, kjo është për Elisin, kjo është prapë një çantë, por kjo vendoset te krau, edhe ke dhe një gjitë që vendosa të duash. Edhe këtu ke vend për të mbajtur telefon, çelësa, ujë nuk e mban këtu, po gjithsesi a i donë të të krau më mirë, në doja të këbrezi, këshu që ja gjithë të zgjidhja të dyave. Edhe këtë dhe ka i qmim do këtë qenë, nuk e mbaj më në fix, po diku të këtë 2-3 euro. Dhe pastaj, këto ishë në ato që unë nuk prisja do dërsa të më vinin, sepse me ishe shpifur kasa që kam tani të telefonit dhe me zi po pres të heq, por që ja ku janë kasat që kam përrasitur, edhe këto ngjyrat ishin shumë të bukura. Telefoni im është i zi, iPhone 13, dhe doja t'i merja disa ngjyra që t'i shkonin formatit të telefonit tim. Ka marrë këtë kafen që në fakt mirë është t'u hap, që t'u atregoj se që nuk duke mirë. Sigurisht që unë i kam hapur, nuk është se po i hapur e të parta mi, po për të bërë qefin juve. Dhe kjo është kasa kafe, që t'regoj kasën, kjo është një gjyrë jeshile në ulliri. Pas ngjyra jeshile shumë e bukur, më pëlqeu shumë. Dhe kjo është ngjyra gri, që në fakt më duk si më lehtë aty tek websajti si ngjyrë kur e porosita, po gjithsesi nuk ka problem, është pak gri më e errët se që mendoja, po gjithsesi duket shumë mirë. Kështu që kemi tre kasa që duken shumë të bukura. Këtë gri më shumë për Elisin e kam marrë unë, për vetë kisha këto që i këto të dyja, edhe mezi u presi vendos në telefon. Jam shumë emocionuar. Kam shumë kopa ndruar kasën. Ka dhe këtë si spongjerë këtu, po duken shumë material i lezet, që më do me thënë më pëlqen ndjesia në dorë, edhe ishin super të lira, se cila nga këto ishte 1.9 euro. Kështu që mund të imaginoni pëse i bleva të shini. Edhe ka që ja tre kasat, edhe këto gjërat e vrapit tani, do ikim. Ja ku erdhëm të Ikea, sigurisht. Nga lësa e parë, salqishet dhe sandwichet e Ikeas, 5 krona. Një, janë të vegjel, po të marim disa, nuk të marim vetë një. Po që 5 krona janë gjysë me euro, 0.5 euro. Që mua më kanë që ditu në fillim, kur kam parë të shumë kështurët. Dhe këta janë hotdogët, që janë të vegjel me të drejtë. Në duken të më dhejnë kur ja fronë, po të shikosh këshu në tavolinë. Një nga qëtë vegjil, po pra për 5 krona ja vlenë dhe janë të shishëm dhe salcat më të jetër sa të duash.
Ky krevati më pëlqeu më të drejtën, që është kështu druri. Edhe më pëlqeu fakti që këtu ka këto jastëkët i ka të lidhur që të mbështetesh kur je duke ndenjur jo shtrirë, domethënë si në këmbë. Edhe më pëlqen ky vibe me dru. Se ne kemi një të komodina druri dhe ndoshta po shtatën mirë. Pastaj edhe ky është një konkurent i fort. Ky ngjyrë rozë, si ngjyrë pjepri pak a shumë. Më pëlqeu edhe ky dhe duke shumë i rehatshëm. Edhe një gjë që më pëlqen është që kjo pjesa e kornizës së krevatit nuk e mbulon dyshekun komplet. Po se dija është problemi madh apo jo, thjesht mos më pëlqen shumë ajo gjëja, po kështu më pëlqen edhe kjo bed frame, headboard si quhet. Shko gja nice. Më pëlqeu edhe këtë tavolinë për të bërë make-upin këtu. Shumë e lezetshme. 300 euro këtë tavolinë. Përshëndetje nga dita 2 e vlogut. Në fakt është dita e tretë që nga dita, domethënë nga kaluar një ditë më pas se ditët që kam filmuar. Dhe dje nuk filmova nga që nuk bëra ndonjë gjë të madhe, kam qenë vetëm në shtëpi. Por sot do i marr me vete sepse do shkojmë në një dyqan tjetër. Ju thash që herën e fundit ishim te IKEA dhe tek Mio. Po tek Mio nuk filmova, kështu që vetëm te IKEA keni parë ju. Kurse sot do shkojmë në një dyqan tjetër që shet mobilje dhe që quhet Chili. Chili.se është dhe website-i dhe kështu e ka dhe emrin më duket. Por që do shkojmë aty sepse duam të shohim disa modele të tjera mobiljesh, ato që pas te IKEA më thënë drejtën më kanë zgjënjur çik. Kështu që nuk e di, po shpresojmë të gjejmë më mirë këtu. Kështu që shkojmë. Është pak larg, po me autobus do shkojmë. Thjesht do rrimulur dhe do presim të shkojmë te stacioni dur. Erdhëm në fund, dy autobusa më vonë, një orë më vonë tek Chili. Këtu i kemi parë online dhe tani ti shohim si janë live se duke ndryshe online, ndryshe live. Whatever. Ose di kjo sikur kjo material ish. Në në tim 1900 euro kë këndë 1900 euro kë këndë të me thëmë. Këtë tavolinë më pëlqeu shumë. Ma zërë zërë që ande se le kështë ka. Kjo është 4 mikrona, 400 euro. Edhe këto mbajtë të qirinë dhe shumë të bukra. Krevatet më të buzët e i kam duken. Yeah. Më pëlqen. Si modelet pak nëse cilësin, nuk e dje. Ne kemi par një online dhe përvishemi të gjenë tani. Kam ardhur në shtëpi edhe nuk është se filmova shumë kur shkuam tek Chili, te ai dyqani me mobilje, sepse me thënë të drejtën filmova pak në fillim dhe pastaj filluam të shikonim gjërat në detaje, po flisnim me ato shitset aty, edhe nuk është se kisha, dhe me thënë me iku fare nga mendja që të filmoja, filmova shumë pak. Megjithatë ju i pat disa klipe edhe zyrtarisht ne i bëm porosit dhe për krevatin edhe për këndin e divanëve. Ato që kemi porositur janë të përfshirat e klipet që ju pat, po nuk po them se cilin kemi porositur. Të paktën krevati është fix si një nga krevatet që ishin te klipi, kurse divani ishte si një nga divanet që pat, por që ishte me ngjyrë tjetër. Kështu që nuk e di, mund të bëni supozime vetë po të doni se kur se cilin nga ato kemi blerë, por që unë personalisht gjeta ato që kisha shumë qejf. Edhe vërtet u zhgënjeva te IKEA, kur shkova te IKEA prisja të gjeja ato që doja unë edhe të ishin vërtet shumë, do më thënë të mos kishin asë një gjë që nuk më pëlqente, sepse gjëja i gjëra që më pëlqenin, por dilte gjithmonë diçka që nuk më mbushte mendjen, edhe nuk është se gjeta ato që doja te IKEA. As tek Mio, që është një dyqan tjetër, ku ju nuk e keni parë, po gjithsesi shkova dhe aty, edhe ai supozohet të jetë cilësinë më e mirë se IKEA deri diku, po prap nuk më ngjiten modelet. Dhe pastaj në internet duke kërkuar gjetëm Chili, edhe thëmë të aprovojmë të shkojmë.
Unë i kisha parë online, dija pa ka shumë se çfarë doja të merja dhe më pëlqyen dizajnet që online. Kështu që kur shkuam aty, thjesht po kërkoja, po shikoja rrotull dhe po kërkoja atë që kisha gjetur online, që ti shikoja edhe live. Edhe me thënë të drejtën ishin pak a shumë e njëta gjë, nuk është se kishte ndonjë diferencë të madhe nga çfarë pash online dhe nga ato që pash në realitet. Kështu që për mua i bënin check të gjitha ato kutit që kisha me cilësi që duhet të kishin këto mobiljet. Ishin këto janë dy mobiljet më të rëndësishme për mendimin tim, se krevati ku do fleme dhe divani ku do rimulur gjithkohon, duhet jenë të mira, duhet jenë dhe të bukura, sepse vëzën shumë vënd në shpi, duhet kenë parashitin e dur, edhe që të shkojmë në mobilimin e pjesës tjetër të shpisë. Kështu që këto ishin, i morën dhe pak të shtrejnëta, ndoshta nuk janë shumë të shtrejnëta, për ne duken të shtrejnëta, se ne imi dhe mësuar qik me qmimet e Shqipërisë, këtu është tjetër nivel, por që dhe të lirë nuk ishin, na shkuan goxha të dyja bashkë, kështu që për momentin e mbyllëm e blerjet, këto që na duheshin i morëm, edhe tani do presim të na vinë më vonë, se duan pak kohë që të vinë. Por jam e lumtur që i bëm porosit, sepse isha mërzitur pak që nuk po gjej ato që doja, por ja dolën edhe ato që më duheshin. Tani erdhëm në shtëpi, u lodhëm pak se ky dyqan ishte pak larg, na u desh merrnim dy autobuza dhe shkonte rruga vajte një orë dhe një orë kthim. Kështu që në dy orë na ikëm vetëm me rrugë, pastaj ishte edhe vap sot, nuk e di çuditërisht, ishte 24-25 gradë. Edhe diell, edhe u lodhëm nga rruga. Tani erdha në shtëpi dhe po rria, ndenja një dy orë shtrirë, po rria kot. Dhe tani do të çohem që të gatuaj darkën. Edhe mendova t'u tregoj dhe ju se çfarë do bëjmë. Ja përgatitja për darkën, siç e shikoni kam prerë kungull edhe patate të ëmbël, që i kam bërë kështu si bukur që t'i tregoja një herë në kamera. Por që ja këto i kam prerë, gati janë për t'u hedhur në tavë. Edhe do t'i përzij me erza, nuk ka ndonjë shkencë, thjesht do t'u tregoj çfarë po bëjmë. Dhe do t'i tregoj edhe erza që i hedh për t'i dhënë pak shijen. Dhe këto perime do t'i bëjmë me salmon në furrë, kështu që do fillojmë direkt. Ok, ja ku i hodha të gjitha perimet. Më shumë kam bërë patate të ëmbël sepse neve të dyve na pëlqen shumë edhe na që nuk është se do ham gjë tjetër, kjo do jetë darka, do hodhëm goxha patate. Edhe pa kungull, se edhe kungulli është shumë i shishëm. Tani fillojmë me arsenalin e erëzave. Fillojmë me kripën. Si pas dëshirës, po mundohem të mos i hedh edhe shumë. Po patatja e ëmbël, me shumë të drejtën, po si odhe një qik krip, nuk e di sikur s'ka shumë shije. Kështu që i hodha pak. Dhe vazhdojmë tani direkt me piper. Jo piper, hedhi njëherë qep të grirë, është pluhur. Në kamerë ndoshta s'duket, po është pluhur i bardhë. Oh, më lëviz dora, më falni, po nga që po e hedh me dorë këtë dhe më lëviz e dora tjetër e kamerës. Nuk i hedh pak, i hedh një goxha sasi nga kjo, sepse jep shumë shije. Këtë erëzën tjetër e kam në qese akoma, sepse kam hedhur në ato mbajtset, po kjo është pluhur hudre dhe thjesht e hedh prap sipër. Edhe këtë nuk e kushtoj fare, sepse jep shumë shije. Kalem të piper i kuq, që prap e kam në qese. Edhe këtë, asë njërës nuk e kursej, edhe plot. Tani fillem piperin e zi, hedhim edhe nga ky. Okej, okay, bol, se te prova qik. Dhe në fund kam këtë përzierjen që është, kjo kutia nuk është kutia e këti piperi, kjo ka qenë piperi zi, po kjo përzierja që kam këtu është piper dhe limon, citron, pepar, është në suedisht. Dhe i hedhe pak nga kjo sepse më duket sikur e shijon shumë. Tani përveç erëzave, mua më pëlqen t'i hedh edhe fara dhe hedh zakonisht këto që janë kështu quhen në suedisht ham pa frën, po në shqip më duket se quhen fara kërpi ose kerpi, nuk e di si lexohet. E di që kështu më duket se është përkthimi, po janë të tilla, ja do i shikoni tani. Si tip fara është vogla me ngjyrë, ja duken te këtu. Po për mua këto japin shumë shije, edhe janë edhe pak crunchy, kështu që më pëlqen t'ja hedh tavës. Prap një farë tjetër që më pëlqen të hedh është fara e susamit, që më me të vërtet vdes për këtë dhe i mendoj që jep super shumë shije. Kështu që hedhim edhe pak susam. U bë një miks i madh farash erëzash. Tani është koha për të hedhur pak vajulliri dhe do t'i përziej me duar mirë që gjitha të marrin të njëjtën sasi erëzash dhe farash, edhe vaj. Kështu që dua t'rregoj pasi ti ke përzier se do i kem duar të zëna tani.
Edhe ja si duken tani të përzjera dhe me vaj ulliri, u mundova të të përhapja sa më mirë, po që normalisht nuk janë perfekte. Vendosa dhe salmonin këtu në cep, tani dhe të marinojem shpejt e shpejt dhe salmonin, unë jetë pak kryp. Dhe nuk i hedh vaj, sepse salmoni ka vetë gojajnë dyrë si peshk, kështu që filloj me erzat. Paka shumë të njëta që përdora këtu, po ndosha qikë më pak, se sa këtu të këperimet e kam mbytur me erza. Dhe salmoni më pëlqen shumë kjo që ju tregova që është piper i zi me limon, citron, pepar. I hedh pak nga ky. Mendoj që tek salmoni shkon shumë edhe hudra. Po i hedh pak po i hedh pak hudër të grirë, se mendoj që në salmon shkon shumë. Oh. E të prova pak po s'ka gjë. Pak piper të kuq. Okay, kaq. Edhe pak piper të zi. Edhe kaq mjafton. Kaq mjaftojnë erzat, i hedh edhe pak fare sesami sipër dhe është gati. Edhe tavaja ku është e përfunduar, tani është gati për në forë, të cilën e kam ndezur dhe me si po presi ta fus këtë sepse dua ta ha. Ja dhe tava e sa po dal nga fora, që me thëmë të drejtën mirë që e kapa në këtë moment, sepse si që shikoni disa nga patatët ka filluar të marri pak ca si shumë gjyrë, po i shpëtuam në kohë dhe tani duken shumë të mira. Kështu që në qofë se doni një ide që fa të hani për darkë ose për drekë, një ku është një ide e mirë dhe mendoj që do t'ju shioj shumë. Në qofë se e provoni ose keni dhe një pyetje, me shkruani të komentet. Okej, okay, është koha për një supermarket haul të shpejt, sepse ne ishim në market dhe bëm ca furnizime që na duheshin, kështu që duhet të filloj më një herë t'i tregoj çfarë kam marr, edhe kam dhe faturën këtu, që desha hodha në kosh, po kujtova që më duhet ta merrja për vlogun, kështu që t'i them dhe çmimet. Okej, okay, çanta e parë e shpinës u hap dhe gjëja e parë që duhet t'i tregoj është kjo kafja. Është një pako me kafe filter, që ka, më duket se 500 gram, jo, 450 gram. Në fakt është një firmë që nuk e kam përdorur ndonjëherë, kështu që jam kurioze ta provoj. Dhe kjo kafe kushtonte 5.4 euro, pak a shumë. Por që ta provojmë, shpresoj të jetë mirë, që mos të pendohem që eksperimentova. Pastaj kemi një pakot të tillë me prosciutto pulle, prosciutto duket pak si e zjerë, pak e gatuar, nuk është e gjallë sigurisht. Dhe kjo, morëm dy pako si këto, po një pako është e çanta tjetër. Dhe këto ishin se cila nga 2.25 euro, nga 2.5 euro. 200 gram, do me thëmë kjo kushton 2.5 euro, kam marrë 2. Kështu që, bëni lukarit vetë. Tani, kemi marrë gjithashtu 2 të tila me kërpudha, dy pako, çdo pako është 250 gram, që do të thotë kemi marr 500 gram kërpudha. Dhe kërpudhat kushtonin diku tek 1.5 euro, më duket. Po, 1.25 euro një pako kërpudhash 250 gram. Ishin me ulje, më duket. Pastaj kemi marr 4 nga këto kutit me mix fasulesh, që do t'i ullë se nuk i mbaj dot, dhe pak a shumë është kështu. Dy pako janë të tilla, që është miksi me fasulet me ngjyra të ndryshme, dhe një tjetër është një miks që ka qiqra fasule, shumë nga këto bishtajoret, bashk. Dhe se cila nga këto kushton 1.5 euro, po, çmimi është i njëjtë për të dyja llojet, dhe se cila kushton nga 1.5 euro. Ne i përdojmë shumë në salata, kështu që i hargjojmë dhe marim gogja, kështu që mora 4 pakot i kemë. Pas taj kemi marë makarona si këto, që janë makarona proteinike, dhe me thënë kanë shumë protein dhe shumë pak karbohidrate. I kemi zbuluar të këmë marketi Willys, edhe në pëlqenjë, kjo është 200 gram e gjithë pakoja, por që ka vetëm ka vetëm 20 gram karbohidrate në 100 gram dhe 22 gram protein.
këto kështu. Pastaj janë kam marrë gjusi këto, që janë kështu si të holla, nuk e di po duken. Dallohet besoj fia. Po. Dhe ndërkohë po provojmë dhe si këto fettuccine, që është e njëjta gjë. Edhe kam 22 gram protein dhe 20 gram karbohidrate për 100 gram, 320 kalori për 100 gram. Këto nuk i kem provuar ndonjëherë këto kështu. I morëm sot, por këto të hollat i kishim provuar dhe na pëlqejnë. Kështu që edhe këto i përdojmë goxha në fakt, sidomos kur duam të bëjmë një darkë të shpejtë, thjesht zi me makaronat me pak salcë dhe janë goxha të mira. Pastaj kemi këto makaronat janë 2.7 euro një pako, që do të thotë janë goxha të shtrinjta për makarona, se makaronat normale janë 1 euro për gjysmë kile. Kurse këto janë 200 gram, 2.7 euro. Por që për mendimin tim ja vlejnë dhe janë shumë herë më të ushqyeshme se sa të hash makaronat normale. Dhe sigurisht janë pa gluten. Kemi marrë dhe kështu dy nga këto që kanë lëng limoni, dy shishe të vogla. Për më shumë thjeshtësi kur përdorim në sallata, mirë është të përdorim limoni normal, po ndonjëherë dhe këto hyn në punë. Edhe këto kushton secila 9 krona, 90 cent, domethënë më pak se 1 euro. Dhe morëm dy ti kemi dhe këto. Tani kalojmë tek çanta tjetër. Është kjo pakoja që u tregova një të tillë, ishte dhe kjo tjetra të çanta. Dhe vazhdojmë tek domatet, kemi marrë dy nga këto me domate sepse ishin me uljen. Dhe një nga këto pakot është 200 e... Jo, një pako është 500 gram, kështu që ne kemi marrë 1 kile. Dhe domatet janë... Dhe domatet janë 4.5 euro për të dyja, kështu që kilja është 4.5 euro me ulje. Si zakonisht të voglet e nuk të shtrejnëta, por neve këto na përqenjë më shumë edhe kur shofim me këto me ulje i marim direkt që të më kushtim në një gjë. Kemi marrë pjesht nektarina, një pako të tjilë që është 1 kg dhe këto janë 3.9 euro. 3.9 euro kilja pjeshtës. Ok. Kemi marrë dhe një nga këto me kiwi, që edhe këto du t'jen 1 kilo, pësaj? Jo, këto janë 800 gram dhe kiwit kushtonin 3.9 euro. Po, 800 gram kiwi, 3.9 euro. Kemi marrë dy nga këto treshet, janë tre kanaçe nga secilën nga këto të bashkuara, me peshkton i konservuar në ujë, jo në baj, po është në ujë. Dhe këto kushtojnë, kështu që një pako e till me tre konserva kushton 5.9 euro gati 6 euro, një nga këto kështu i bie të kushtet diku tek 2 euro çik më pak, 1.9 pak a shumë. Dhe së fundmi nuk mund të haronim ushqimin e lunës. Kemi marrë dy nga këto crunchy dental bites. Këto ja japim zakonisht në mëngjes edhe i bëjmë mirë për dhëmbët. Kështu që kemi marrë dy. Një nga këto kushton 1.3 euro. Unë i gjej dhe 1 euro në disa vendet të tjera, po me qënë se nuk kisha kod kalojot e dyqanit tjetër i mora. Kështu që se cila nga këto 1.3 euro. Dhe një ushqim matësh i madh. Luna ka shumë qef këtë lloj brendi dhe ka qef me pul gjithmonë. Unë i mora një tani në fakt para një jave që ishte me beef, me biftek, po nuk po e ha fare, kështu që më vjen shumë keq që nuk po e ha atë dhe bleva këtë që i pëlqen, t'ia përziej pak që ndoshta ta hajë atë tjetrin mos ta lëra aty kot. Por që atëherë ja bleva atë me beef, me biftek, sepse nuk po gjeja si ky, edhe thash ok, po i provoj këtë. Por ishte gabim, sepse duhet ta dija që kjo e ha vetëm me pul, dhe vdes për pul. Kështu që dhe ushqimi i lunës është këtu. Tani të shpresojmë që unë kur ti përzija ato kokrat e tjera që nuk i ka qef, mos ti lëri në anë pjatës, po ti haj gjitha. Dhe ky ushqimi është 4 kg dhe kushton 6.5 euro. Edhe kaq ishin gjitha gjërat që blem. Kanë shkuar 66 euro. Mblidhen të gjitha këto, se me të drejtën kemi marrë goxha gjëra, janë dhe gjëra që nuk janë shumë të lira, por ne duan, kështu që kaq ishte edhe supermarket haul. Në fakt unë tani do ta mbyll videon këtu sepse është goxha vonë, është ora 9:30 darkës. Do sistemoj këto ushqimet edhe me kaq që ta mbyll dhe unë ditën. Nesër është diel, do flenj çik në mëngjes, nuk kam ndonjë plan të madh për të bërë,
Por që me kaq që ta mbyll vlogun, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, edhe më lini çfarë do të komentoni që do doni poshtë, më pyesni për ndonjë gjë, më jepni ndonjë sugjerim nëse doni. Dhe të shihemi prapë në vlogun e radhës që do jetë javën tjetër. Faleminderit që më ndoqët dhe mirupafshim.